Ndërto jeni të ardhme në vendin tuaj, është ky mesazhi që ka përcjell gjatë një leksioni të hapur në Universitetin Marin Barleti, arkipeshkvi i arqidiocezës metropolitane Tiranë-Durrës Gjorgj Frendo. Ai duke ju referuar largimit të shumë shqiptarve, i këshilloi studentët të mos braktisin vendin. Kur takohem me studentë, me të rinj, u them gjithmonë, ju ndoshta keni një ëndër që të shkoni në një vend të huaj, jashtë Shqipërisë. Por mos mendoni se një vendi huaj do të jetë për ju një parajs toksor. Dhe angazhoheni ma shumë, përpiqni ma shumë të ndërtoni një Shqipëri ma të mirë. Duhet të doni atë dhe unë tuaj. Në javën e aktiviteteve të Europës, Marin Barleti ka zgjedhur të flitet dhe për vlerat e shqiptarve, ku një prej akademikëve ka referuar mbi shenjtore Nën Tereza. Me Nën Terezën kam filluar të merrem si akademik që nga viti 2011, por botimin e parë akademik e bëra në vitin 2014. Gjithmonë, kur prezentohem si shqiptar, dy erët janë të hapura. Në fund të këtij aktiviteti janë prezantuar punimet e studentëve përmes të cilave transmetuan mesazhe të rëndësishme.